Gabimi i gomarit, fabul nga Kostandin Bogli. Një këmbë qeni kishte vrarë dhe ish nisur për spital. Një gomar që arrin e shikon me përçmim. Pas gomarit me tre këmbë, shpirtin e mbante me dhëmbë, iu lut, o mik gomar. Lërmë të hypi mbi samar. Bëmë këtë nder se s'mund të eci. Rëndohej sa një gjysmë thesi. Ç'më kërkon, o i uruar. Sot gëzoj që s'jam ngarkuar. Kaq tha gomari dhe heshti. Qante qeni nga sikleti. Papritur, u del përballë një ujk me bark të tharë. Gomari me shpresë pa qenin. S'palli dot, zëri i ngeli. Do të mbroj, o mik, i tha. Jam besnik, s'të mbaj inat. Lehu dhe s'priti t'i lutej. Ujku nuk pa ku të futej. Foli qeni mbi samar kur e çonin në spital. Si mendoni, o miq të mikut, për një faj t'ia lija armikut? Nga libri Fabula, Kostandin Bogli.